Komandant Rustem Mustafa, i nderuar deputet Mohamed Zekiri, deputet në Parlamentin e Republikës së Maqedonisë, të nderuar akademik, të nderuar profesor universitar, të nderuar hoxhallar nga të gjitha anët e Shqiptarisë, të nderuar përfaqësues qeveritar e partijak, të nderuar mysafir nga pothuajse të gjitha trojet shqiptare, i dashur dhe shumë i respektuar autor, të nderuar të pranishëm. Esselamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Paqa, mëshira e Zotit dhe begatia e tij qofshin mbi ju. Mirë se jemi së bashku në këtë promovim të radhës. Unë jam Drithon Morina, kohëve të fundi jetoj dhe veproj në Gjermani, nga ku ju përcjell selamet e ngrohta të bashkëqytetarëve tan nga qyteti Weingarten dhe Ravensburg me rrethin. Ndërsa sonte jam i nderuar që të bëj moderimin e këtij programi. Të nderuar vëllezër, sonte jemi mbledhur në sofrën e madhe e bujare të doktor Shefset Krasniqit. Se kush është doktor Krasniqi, jam i bindur se e dini të gjithë. Prandaj për shkak të respektimit të kohës, nuk do të shohim në detaje të biografisë së tij të bujshme. Pa dashur të zgjatem më tepër, më lejoni që në vijim të njoftoj rrjedhën e programit për natën e sotme. Promovimin e kësaj nate do ta hapim me recitimin e disa pjesëve të Kur'anit famullart, të cilat do të na i recitoj Hafiz Jasir Krasniqi. Por më pas vjen libri i parë që titullohet Muhamedi alayhi salam, mëshirë për njerëzimin. Panelist për këtë libër e kemi hoxhën e mirënjohur nga Shkupi Bekir Halimi. Libri i dytë titullohet Komentimi i surës Hajj, kumtesën rreth të cilit do të lexoj hoxha dhe aktivisti mirënjohur si në trojës shqiptare pashtu një diaspor, Ferit Selimi. Libri i tretë titullohet Besimtarët dhe është komentim i surës El Mu'minun dhe panelist për këtë do të jetë hoxha nga Prishtina, Bahri Curi. Para se të jap fjalën Hafiz Jasir Krasniqit për të lexuar Kur'an, ftoj të gjithë panelistët, të cilës i përshëndes shumë e veçanërisht ata që kanë ardhur nga Maqedonia, në mesin e të cilëve është edhe ilahisti i mirë njohur shqiptar Hafiz Adem Ramadani. Të gjithë këta i përshëndes, ndërsa panelistët i thrasë që t'i zënë vendet e tyre këtu para jush në sot. Ju falënderit, kurse tashme fjala është për Hafiz Jasir Krasniqin, i cili do të lexojë disa pjesë të Kur'anit famullart. Le të urdhërojmë. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذاريات ذروا فالحاملات وقرا فالجاريات يسرا فالمقسمات أمرا إنما توعدون لصادق وَإِنَّ الدِّينَ لَوَاقِعٌ وَالسَّمَاءِ ذَاتِ الْحُبُكِ إِنَّكُمْ لَفِي قَوْلٍ مُخْتَلِفٍ يُؤْفَكُ عَنْهُ مَنْ أُفِكَ قُتِلَ الْخَرَّاسُونَ الَّذِينَ هُمْ فِي غَمْرَةٍ سَاهُونَ يسألون أيان يوم الدين يوم هم على النار يفتنون ذوقوا فتنتكم
هذا الذي كنتم به تستعجلون. Ju falemderit jasir, Zotë ju dha shëndet dhe gjithmonë dëgjofshim kësë fjallë kaq të bukra, e të mirat të cilat qetësojnë zemrën e besimtarit, vjelin shpresë dhe frymëzojnë gjeneratat për të mirën e vatanit dhe të mirën e insanit. Të ndëruar të pranishëm, të ndëruar vëllezër, tashme radha i vjen panelistit të parë, hoxhës e njohur nga Maqedonia dhe Megjerë, para jush i ndëruari Bekir Halimi me kumtesën e tij për librin e parë. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضاه والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين لافدت مرنيوهت dhe madhërimet i takojnë Allahut fuqiplot, atë e falënderojmë dhe për ti ndihmë dhe falje kërkojmë. Allahun e falënderojmë për të gjitha dhuntit dhe begatit që madhëria e ti vazhdimisht me tonë në gëzën dhe në begaton. Allahun e falënderojmë ashtu si që mëriton madhëria e ti të falënderohet. Të vetëdijshëm për mangësit tona në falëndërimin meritor ndaj madhërisë të ti, subhanahu wa ta'ala. Lavdet dhe bekimet që ofshin mbi njeriu më të mirë në fytyrën e tokës. Jemi para jush për të promovuar dy gjëra. Për të promovuar një vepër, një angazhim akademik, shkencor, që zdo mend se duhet t'jemi mirë njohës dhe falëndërues dhe për plot urata që botimeve në gjuhën Shqipe i shtohen edhe këto libra. Por, krahas promovimit të këtyre librave, jemi duke promovu edhe një figur të rëndësishme në historinë moderne të popullit shqiptarë. Dhe si duket ky popull edhe pse në të kaluarën kishte shumë peripeci dhe vështirësi dhe vuajtje dhe menduam që me përfundimin e luftrave tona shërimtare do të përfundojnë edhe vuajtjet doli se kjo s'paska qenë edhe aq e sakt se procesi i sakrificës i angazhimit, kontributit dhe flijimit për mirëqenjen dhe zhvillimin e popullit dhe vendeve tona, qenë ka një proces i cili s'pas ka të ndalur. Dhe ishte krejtësisht e befasishme, e papritur, indinjuese, hidhruese, nevrikosese, ajo që ndodhi vitet e kaluara dhe në këtë dekadë në përgjithësi me islamin, muslimanët dhe figurat eminente të islamit dhe muslimanëve këtu në Kosovë konkretisht. U ballafaqua me një armiqësi të papritur, me një padrejtësi që shumë kush i prej nesh ndoshta kishte përjetuar në kohën e Serboslavis, si që thot i dashur i Hoxh Fatmir, mirë për jonë kohën kër do të qeverisesi, kër do të qeverisëshim pre vlëzërve tanë. Dhe mu kjo në bërit të gjithve të ndihemi ne si musliman, si kur se të jemi një shtetë rëthim, ku të gjitha levizjet tona logariteshin me logaritë të shumëta dhe akoma vazhdon i njëti tretman. Sot lexoja realisht dje se dikuj në kufi që në ka vënuar disa minuta edhe kishte bërë të madhe, neve që 20 vite vënohim në për kufirat e shteteve shqiptare,
pa arsye juridike dhe vazhdon tretmoni VIP tretmoni akoma edhe më tutje. Mirë po, ajo që përmendet në surën El-Enbiya, ku autori i përmend në mënyrë tematike tregimet për shumë pejgamber të përmendur në këtë sure mbi parafrasisht 16 sosh, është një udhërrëfyes. Është një udhërrëfyes për secilin besimtar, një nga një, e në veçanti për secilin hoç. Se kjo rrugë është e këtill. Rruga e kontributit për zhvillimin e popullit dhe vendit, për ngritjen e vetdijes, për funksionalizimin e kapaciteteve dhe resurseve njerëzore, për implementimin e drejtësisë dhe për krijimin e kushteve për një jetë komode dhe të lumtur, është proces i cili nuk përfundon derisa jemi gjallë. I dashuri ynë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është mostra më e qartë dhe emblema më e plot e këtij veprimit. Andaj duke u nisë edhe nga kjo, është emërtuar pjesa që merret me tefsirin e surës Enbiya, Muhammedi mëshirë për njerëzimin. Edhe pse pjesa që flet për Muhammedi sallallahu alaihi wasallam në këtë sure është e vogël, sepse ai është përmbyllja e mëshirës së Zotit që e filloi me profetin e parë Ademin alaihi salam, që e vijoi me Nuhin alaihi salam deri te Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Dhe gjithë ata e dhanë shembullin pas të cilit shembull nuk mund të ketë shembull, se kjo rrugë është e gjatë, peripecit dhe vështirësit janë të vazhdueshme, sakrifica është e domosdoshme dhe rezultatet nuk do të mungojnë, dhe se gëzimi me triumfin e të vërtetës dhe të mirës mund vjen duke qenë gjallë, po mund vjen edhe pas vdekjes. Me rëndësi është që të realizohen dy qëllime. E para, të fitohet knasia e Allahut Dhul Gjelal, që është për qëllimeve sublime dhe të mëdha të çdo besimtarit, dhe e dyta të ndodhë përmisimi, reforma dhe regulimi i gjendjes dhe jetës e njerëzve në shoqërit ku ata pejgamberë kanë vepru dhe kanë jetu. Edhe ne, si trashëgimtar të pejgamberëve, e kemi për detyrë dhe obligim që të vazhdojmë në rrugën e sakrificës dhe kontributit për të evituar të keqen, për të paksuar atë dhe për të zhbërë me atë sa ka mundësi, dhe për të sjellë të mirën, për të shtuar atë dhe për të bëtë dominante me atë sa kemi mundësi. Edhe pse kjo rrugë i ka vështesit e veta, mirë po krenarin që ta jep rezistenca e trysnive dhe presioneve, duke qëndru stoikisht në parime, është krenari që nuk krahasohet me asnjë krenari në këtë botë. Përndryshe, nuk ka vlerë jeta e një njeriut. E të mos flasim për një intelektual, e të mos flasim për një hoç, nëse ai nuk i rrim besnik parimeve të fesë Zotit dhe nuk është i gatshëm të sakrifikohet dhe të flihohet për te. Duke mos kalkuluar me momentet dhe situatat, sepse triumfi dhe fitoria është alat i vazhdueshëm i atij i cili i ngelet besnik parimeve dhe mundohet me dijen që ka të shtjep qarimet e duhura në lidhe me këto parime. Gjatë tefsirit
shifet se doktor Shevqeti paraqet edhe një autobiografi dhe në momente të ndryshme të komentimit të ajeteve përmend momente të përjetimit dhe që kanë të bëjnë me këtë dekad që fatkesisht i ngjan një periudhe ku një pjesë e klasës politike sikur se në kohrat e vjetra kur kërkoheshin sakrifica prej njerëzve idhujve dhe statujeve që i adhuronin për të mbrojtur nga kobi dhe e keqa, të cilin kobi dhe të keqe sot fatkesisht ata vet e kanë sjellë me duart e veta, dhe për të mbluar këtë zezë dhe këtë kobi që ata janë duke ja sjellë popullit ton, mendojnë se duke ofru flijime dhe sakrifica për idhujt e tyre, kanë më shpëtu, kanë me shpëtu për këtyre kobeve dhe zezave që u vinë atyre. Dhe normalisht, kur mendohet për sakrificë dhe filijim, për momentin i pari ose për të parve janë muslimanët e në kryet të tyre hoxhallarët. Është gjendje e keqe dhe mjerueshme, ku elita e muslimanëve, elita e shqiptarëve, që pjesëmarrës në të gjitha angazhimet dhe sakrificat për ditë të bardhë dhe të mira, tjenë mua ata viktimat potenciale dhe sakrificat e para që dikush dëshiron t'i ofron në altarin e idhujve dhe statujave që adhurojnë ata. Dhe kretë kjo që ndodhi në dekadën e kaluar dhe që autori e përmend në shumë pjesë të tefsirit të vetë, në ep një porosi shumë të madhe. Fasbir, duro, sepse premtimi i Zotit është i vërtet, dhe se kjo rrugë është e gjatë, dhe se në këtë rrugë, se cili për nesh do të balavachohet me sherin e vetës e ti, dhe sherin e të gjitha krijesave që bartin sherë. Mirë po, leta din se inna le nënsuru rusulena, ne do të japim fitore të dërguarve të Zotit dhe gjithë atyre që ndjekin ata në këtë botë dhe ditën kur dalin para madhisë të Zotit Dhul Gjelali wal Ikram. Dhe pjesa tjetër që vërehet gjatë tefsirit të surës Enbiya është ajo pjesa emocionale ku autori, pasi që edhe librat janë rjedhoj e ligjeratave të mbajtura në gjamin e madhe në Prishtinë Sultan Mehmet Fatih, emocionet, pasi që kanë të bëjnë me fjallën më të madhe, më të begat, më të plot, fjallën Allahut Dhul Gjelal. Dhe këto emocione shihen gjatë rreshtave ku autori del nga konteksti i tefsirit që thënë është prej tefsireve tradicionale ku autori nuk nalet shumë në çështjet divergjente, sepse nuk është qëllimi për të ofru një tefsir akademik për një shtres të caktuar shoqërisë, po mundohet që fjalët e Zotit në mënyrën më të thjeshtë dhe më të lehtë mundshme t'ja bën të afërt secilit lexues, secilit xhamatli dhe secilit besimtar dhe secilit njeri. Dhe kalon dhe i drejtohet të rinis dhe gjithë popullit që t'jen krenar me fejnë e tyre, të mundohen t'jen shembul i duhur, ashtu si që kanë qenë profet e Zotit, shembul për shoqit e tyre, dhe të flasin veprat e tyre ma te për sasa që flet goja e tyre. Normalisht se trajtimi i tefsirit si vepër dhe autorit kërkon angazhim dhe mund, tash është edhe Ramazan dhe ko është e kufizuar, mirë po, si kurse edhe tha doktor Shevqeti në një prej biseda, në një prej intervistave, çmimi i famës qenë ka Burgosja. Dhe falë Zotit që gjithë akt akuzat për hoxhallarët e nderuar ranë në ujë,
dhe duke filluar që nga doktor Shefqeti edhe hoxhallar tjerë, hoxha i nderuar Mazlami dhe hoxha i nderuar Enesi dhe të tjerët, dhe i nderuar i zotri Fuat Ramiqi që ishte këtu, ranë të gjitha ato akuza, dhe e mira e të mirës është që gjithë populli shqiptar u shfaqësua prej një shpifje, trillimi, iftiraje që donin t'ja bënin qarqe të caktuara për ekstremizëm dhe radikalizëm fetar. Kurse ne si shqiptar vazhdimisht jemi shembulli, jo ata që e deklarojnë politikanët. Sepse politikanët nuk janë shumë ngjyrësh ashtu si kurse është popullata vetë. Për popullit, populli vetë vazhdimisht e ka dëshmu me shembuj të ndryshëm atë bashkjetes fetare dhe atë respekt të ndërsjelt. Paramendoni shekuj me radhë, civilizimi dhe qytetërimi islam, Balkan dhe të shqiptarët kalon me qindra dhe mija dëshmi për bashkjetes dhe mirë kuptim dhe për kraje të ndërsjelt, vjen dikush për arsye dhe qëllime politike, mundohet të shem këtë atë trashëgimi të madhe që ky popull e ka ndërtuar në këto vende. Dhe farë Zotit, edhe ajo tentativë dështoj, dolën hoxhallarët të pafajshëm, e lusim Allahun e madhëshëm që ditët në vijim t'jen të begat, qofshin 7 vite të begat pas 7 viteve në mërgat, 7 viteve të vuajtjes. E inshallah utala vitet në vijim janë të begat për muslimanët, përjetojnë krenarinë e tyre dhe e shërbejnë këtë shoqëri me dinjitet dhe me sinqeritet, që fundi fundit të gjithë na t'i gëzohemi sukseseve të popullit, të vendit dhe institucioneve të këtij shteti në mënyrë të barabartë. Faleminderit për vëmendjen. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ju faleminderit Hoxh Bekir për këtë përmbledhje briljante. Mëshira, rahmeti, durimi, sabri dhe përkushtimi ishin cilësi të profetit alayhis salam të përmbledhura në këtë tumtes, dhe shpresojmë që gjeneratat e ardhshme të kuptojnë këtë koncept në mënyrë që të jenë të suksesshëm gjithmonë në jetën e tyre. Të nderuar të pranishëm, me qenë se koha po ecën shumë shpejt, besoj që kemi nevojë pak për një zbavitje të lehtë. Në mesin tonë kemi ilahistin e njohur, mbar popullor të gjitha trojeve shqiptare, Hafiz Adem Ramadani, i shoquar nga Ylber Aliu, do të vinë dhe do të këndojë një ilahi për të gjithë neve. Le të urmojmë. Jelidin nga përshëndet, çdo ditokë si panjet, nuk janë ditë që kalojnë, jemine që do ditë shkojnë. Nëse s'mundesh me ba mirë, mos banket se ke vështirë, fjatë mat mira e ti themi, se sot nemi e nesër s'jemi. Se një zemër pa fajmer,
shumë zemra ju knofte, knofshit gjithmonë të popullit, sepse na i knaqet zemrat. Faleminderit shumë. Por zemrat do të na knaqen sonte në shumë aspekte të nderuar të pranishëm. Në vijim vjen panelisti i dytë me radhë, hoxha i dashur dhe i nderuar nga Maqedonia, Ferit Selimi, i cili do të na flasë për librin e dytë, koment i surës Haç. Le të urdhërojmë. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu të gjithëve. Këto formalitetet e përshëndetjeve, më lejoni t'i ka përcej me tre emna nëse ka mundësi. Mas për herë, shfizë rastin me përshëndet hoxhën e hoxhalarve, jeti shbajramin. A e një razi hoxhalar qëtë. Pas taj, shfizë rastin me përshëndet komandantin e komandantave, komandant Remi. Ju komandant aqera, a e një razi. Edhe më lejoni me përshëndet deputetin e deputetve, dhonë tonë Gzim Kelmendin, ju deputet qëtë i Mohamed a e razi. Zoti kohë të razi për gjithëve. E ti, Mulla Fatmir, atje, që ka pëthu edhe nja dhe nja, mësikë basi kur dvere të ravija, me thonë që ka me falë të ravija. Të kënojnë atyre në Sabana, si dushë. Unë kështu folë ma shumë se Mulla Bekiri, po duke pas parasysh më kanë shkryt me një fletë ma dhe shumë. Peshef nja, ashtu që do të kofizona i shabë. Mas për e herë, doktor Shefshet, për halë të koftë, kjo punë e madhe shumë, edhe librin e paske përshtatë me dimenzionet bukra shumë, ashtu që edhe na hoxhëllartë mujna me shtjede në gjepë gjybës, e Allah është për bleftë, inshallah. Unë e du me folë të thotë për librin e dytë, e cila ka të bëj me surën haqë. Surja haqë o lezen është një surë e cila në vete i ka 78 ajete, të cilat ajete shumica e tinve kanë zbritë në Mekë, pasi që qëshedin edhe vetë Kurani, ka zbritë në një kohë periode prej 23 vjetëve, 13 vjetë ka zbritë në Mekë, e 10 vjetë ka zbritë Medine, po me gjitha ta, ka edhe disa ajete të cilat gjindën këtë sure, të cilat dhe tëtë kanë zbritën edhe në Medine, po ka ajete të cilat i kanë zbritë për nga mirë sallallahu aleyhi ve sellem, gjatë udhëtimeve të cilat i ka bën, po edhe gjatë luftave të cilat i ka bën. Ashtu që është një sure e cila do thotë ka një peshë, edhe pse krejt surët e Kuranit kanë peshën e vet. Në këtë sure janë të përmendta shumë tema, po unë do të veçoj disa prej atyre temave duke pas parasysh kohën. Mas për herë pra ajetet e para zbrisin dhe folin për Kiametin, çka është një hulumtim shkencor, çka edhe ata të cilët mirën do thotë me studimin e planeteve thonë që një ditë çdo gjë do të përfundon. E kjo nuk është një zbulim i ri, po këta e ka kallëzu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, apo ne ka treguar Allahu dhul xhelal Kur'an. E pastaj Allahu dhul xhelal e përmend një temë se për disa njerëz vetë ka ardhur Kiameti. Ata të cilët nuk e njohin Allahun dhul xhelal, Kiameti më ka ardhur. Po ata të cilët e njohin Allahun, do të vazhdon Kiameti tek tërë disa të vazhdon sipër fasën e tokës me thon fjala Allah. Masën e pas kësaj na kemi temat të cilat shqyrtojnë trupin ton e në veçanti krijimin e njeriut. Ashtu që doktori ka spjegu dhe thë shumë bukur mirë, isha Allahu dhul xhelal është përblen për ato mundet të cilat i ka bon. Kemi pastaj temën e ringjalljes, të cilën po ashtu e ka shtjellu shumë bukur dhe mirë me ajete dhe me hadithet për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Po pastaj kemi grupacionin e njerëzve, duke i ndarë mas për herë pjatin me matkëqeve, munafikve, e masanena grupa e dyte mos besimtarve dhe grupa ma e mirë e pranum të Allahu dhul xhelal besimtarët. Po pastaj kemi temën e obligimit haqit. Për ata syje dhe kësure e ka morë emnin suratul haq, sa Allahu dhul xhelal në Kur'an, babës për nga mërëve, Ibrahimit a.s. për i thotë, wa edhin finnasi bil haq. Shko thirin njerëzit që let vinë në haq, dhe në basë këti ajetit edhe kësure dhe thotë e ka morë emnin, se si cila sure në Kur'an e ka emnin e vetë, po atë emën e merë, më varësisht se cila temë pak ma tepër është e spjegume. Duke pas parasysh se doktori ka studiu dhe thot në ato vene, e ka shtjelu dhe thot shumë mirë punën e haqit dhe mendoj se qaj cili e lexon që të ajeti nuk ka nevoj me lexu libra tjera lidhje me haqin, inshallah Allahu dhul xhelal është problem. Mas kësajna vjen një tematik shumë interesant e cila është miniherë mas haqit, a janështë dhe thot tematika e luftës në rrugën a Allahu dhul xhelal dhe kësaj tematike, doktori ka dhonë një spjegim të amanë si një komandant, pasi që nuk ka spjegu veç për librave, po ka spjegu edhe prej përvojës tina, isha Allahu dhul xhelal është problem për mundin të cilën e ka bo për poplin e vetë. Edhe shumë tema tjera, po ma në fund, ka spjegu e se qysh me te i kalu kiametin, ajo që qysh me te i kalu kiametin, Allahu dhul xhelal në thotë, u akimu salat e u atu zekja,
falë në namazin, jep në zeqatin, va atesimu bi hablillahi huwa maulak. Dhe të gjithë ju kapëni për litarë në Allahu Dhul Gjelal, se ashtë Zoti juaj, fe ni'mel maula wa ni'mel nesir, e sa Zoti bukur shka ashtë, e sa ndihmtar i bukur shka ashtë. Edhe pa dyshim që këto ajete kanë të bëjnë, dhe thot edhe me doktorin tonë, se Allahu Dhul Gjelal ka dashtë e ka ndihmu dhe e ka liru dhe e ka prunë këtë deregje dhe në këtë vend ku sot ajë gjindët, isha Allah Dhul Gjelal e shpërblen. Ajo që ka vrejhet dhe thot në këtë qitap, edhepse nuk jam në një shkallë më nalë se doktori, për jam shumë ma poshë se ajë, edhe shumë ma poshë se ju, të cilët i në pranishëm këtu, po ma është donë tash me folë, du të me folë. Vrejhet të manë brenga e doktorit, shka i ka dhe thot për poplin e vetë, isha Allah Dhul Gjelal e shpërblen. Po ashtu në liber ka bon një kombinim shumë të bukur edhe të mirë mes tefsireve të moqme, të cilat do thot i përmenë si referencë në liber, dhe mes tefsireve të reja, duke bashkangjitë edhe përvojën edhe halët e dertet e sotme të cilat do thot na i kemi. Pashtaj, doktori në këtë liber flet me një gjuhë të paqës, me një gjuhë të popullit, me një gjuhë të letë, që mësë me aveshtërsue lexuesit, po thjesht me mujtë me kuptu fjallë në Allahu Dhul Gjelal. Vrehet në të modestia dhe bujaria para ulemave të mëdhaj, pasi që kur vjen në pyetje me dhanën fjallën përfundimtare, gjithmonë i përmend yjet, e ma në fund e le me dvetin, isha Allahu Dhul Gjelal e shpërblen. Po ashtu e shka vrehet në këtë liber, shpesh e mundohet që të gjithë dhe mi dhonë shpresa se rahmeti Allahu Dhul Gjelal ka plan çdo gjë, edhe se njerëzit këtë dunja ka në ardhë me bon gabime, po më i mirë është ai cili kërkon falje për gabimet e veta. Ashtu që me këtë mund madhë të cimë dhe thëtë e ka bon, du mi a thonë njëherë doktorit publikisht se para disa viteve ishim në një konferencë në Istanbul, edhe atëherë pat nisë punimin e këtinve librave të cilat sot për i shifni ju, pa thonë qysh me gjithë kohë. E pra ta syja është interesant një hadithi për nga mirë sallallahu aleyhi ve sellem që doktorit po kesh, a gjëben një ebril mu'min, është për muqudit me punën e besimtarit, fe ejnë në emrehu, kulluhu khajnë. Këto shka e dinë arabishtën, mështë në përrigjojnë. Mëla e krejmi po kesh, dhe me këkum nga budikun, është për muqudit me punën e besimtarit. Këtë punë e tina është khajnë. Qka është khajnë? Po hajra konë edhe kjo e burgosme, se mësme pas burgos, pala kishin dalë qeshtë të libra. E kështu, i kanë dhonë kohë të lirë, pak ma të epra, njerë i falëndëroj. Të thotë qeverinë e Kosovës, edhe... Ata burat mëlaj, të cilët i kanë dhonë kohë, dhohë tonë, që me qitë në dritë këto libra të cilat i kena për para neve. Falëndere të njerë të gjithve, Zotë ju shpërblet, e salamu alaikum, wa rahmetullahi, barakatuh. Ju falemderit, Hoxh Ferit, ju falemderit shumë për sqarimet e shkëlqyshme, kronologjike me porosit e shkëlqyshme, një vlerësim të jetë interesanti tematikave të shtjeluara në këtë liber. Hoxh Feritin si Hoxh e kom njofë moti në përmjet media, në përmjet mundësive, takimeve, unë jem shumë i ri, në shtë shumë qaqiri, po, me gjitha. Por për humorist në këku mjoft, për humorist e kam taku dhe kam njofë për herë parë në vjenë dhe kom pasë në vëndë vërtit ka sens humorit, falemderit edhe për humorin, Hoxh nderuar, sepse edhe kjo është pjesë e gjallënisë edhe këtij aktiviteti për natën e sotme. Vjen panelisti i tretë me radhë, Bahri Curi, kërkoj ndjesë sepse unë kam thënë imam nga Prishtina, në fakt nuk është imam Prishtinë, që nga imam nga Besiana ose Budujeva, është aty imam, unë kam menduar se kam pasë qef me prunë në kryqitet, po ja që nuk ka pas mundësi. Faleminderit shumë që je këtu sonte me neve, Bahri efendi, dhe urdhno me refjalën. Faleminderit. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Të nderuar të pranishëm, i nderuar i profesor doktor Shqerçet Karasniqi. E kam nderin dhe knasin që të jem njëri nga panelistët për një nga librat e shumë të punëtorit të paljallshëm në fushën e dijes, në fushën e shkencës, kulturës dhe studimeve islame të profesor doktor Shqerçet Karasniqi. Edhe pse e ndjej veten i vogël për një çështje të tillë, por megjithatë ndjehem i kënaqur dhe i privilegjuar që sadopak po na jepet rasti që edhe ne t'i themi disa fjalë lidhur me veprat apo veprat e tij. Autori, duke qenë se ka punuar në fusha të ndryshme të islamit dhe ka botuar një sër librash në gjuhën shqipe, ku në një pjesë të tyre edhe ne kemi bashkëpunuar me të, ai synon që lexuesit t'i ofrojë një pasqyrë përmbledhëse
dhe gjithë përfshirëse të gjitha tematikave dhe shkencave islame, ku ka punuar në fik, në sire, në akite, në hadith, në hytbe, analiza, fetva e edhe në tefsir. Ku fillimisht në tefsir, filloj me ligjerata në xhami për një kohë shumë të gjatë, e që për shkak të fortunave dhe rrethonave të kohës u detyrua që të ndërprej, dhe shpresojmë që të rifilloj së shpejti në vazhdimin e këtyre ligjeratave në xhami, që gjithë të cilën e dëshiron e pret, edhe me pa durim edhe xhamati po edhe populli ynë. Ne do të flasim një pika shkurta për librin e tij, i cili titullohet Besimtarët, koment i kapitullit El-Mu'minun. Libër që ka të bëjë me fushën e tefsirit, pra përkthimi dhe koment i surës El-Mu'minun në gjuhën shqipe. Ky libër, siç deklaron edhe vet autori, është një libër i radhës në rrugëtimin e tij për të kompletuar të tërë Kur'anin së komentuari dhe së shënuari. Autori, edhe pse ka mbajtur ligjëratat e tij në tefsir, fillimisht në xhami në formë të ligjërimit dhe shtjellimit gojor, ai me mjeshtri i përpunoi që të gjitha ato dhe i vazhdoi shtjellimet dhe në formën me shkrim dhe në formën shkencore. Autori gjatë trajtimit të tij ka pasur parasysh format e interpretimit të dietarëve dhe komentatorëve të famshëm të Kur'anit fisnik, ku dihet mirë se disa nga dietarët kanë formë interpretimi dhe komentimi Kur'an me Kur'an, disa Kur'an me Sunet, disa në aspektin gjusor, disa në aspektin logik e filozofik, disa në aspektin shkëncor. Por që të gjitha këto, autori i përmbledh duke i thjeshtësuar në një formë të kapshme për lexuesin shqiptar. Ai e ndjek metodën narrative të trajtimit të kësaj sureje me qëllim të lehtësimit të librit për lexuesin dhe të kuptuarit e tij, por natyrisht duke mos ju shmangur asnjëra as vijës shkëncore. Qëllimi i autorit është që të arritë tek lexuesi mesazhi i librit dhe të kuptohet. Zaten edhe kritikët më të njohur, më me përvojë në botë thonë se libri më i mirë është ai i cili kuptohet më së lehti nga lexuesi. Në këtë aspekt autori është shumë i kujdesshëm. Madje mund të them lirisht edhe për te standardeve. Si shembull mund ta marrim edhe fontën e shkronja apo fontën e teksteve, të cilat ai e përdor shpesh herë edhe më të madh se sa lejohet standardin e librit, me të vetmin arsyetim që libri të lexohet qartë, lehtë, ka gjitha shtresat, madje edhe të moshuara që kanë pamurit e veprës, pa të arritë tek lexuesi në çdo formë. Duke qenë se edhe vet jam i thori parimit që Islami në vendet tona të shpjegohen nga autorët vendas, duke pasur parasysh edhe faktorët gjeografik, demografik, historik, social dhe politik, e përmbledh autorin se këtë ka arritur ta realizoj bukur mirë deri më tani, duke dhënë kontributin e tij të pamohshëm se në rrafshin fetar islam, po ashtu edhe në rrafshin kombëtar. Sa i përket surës El-Mu'minun, surja El-Mu'minun është surja 23 e radhitur në Kur'an, por është shpallur 76-a, ka zbritur pas surës Tur dhe para surës Tebareke el-Ladhi, ka 117 ajete dhe është sure mekase. Quhet surë El-Mu'minun për shkak se fillon me fjalën Mu'minun, besimtar, apo për faktin se i përshuan besimtarët musliman qysh në fillim të saj se ata janë të shpëtuar. Tematika e surës përmban fillimisht përshkrimin e besimtarëve, pastaj etapat e krijimit të njerëzit, thirrja për meditimin e krijimit të gjithësisë, përkujtimi se të mirat janë nga Zoti, përmendja e disa pejgamberëve, vërejtja ndaj idhujtarëve për përfundimin e tyre, gjendja në ditën e gjykimit dhe në fund fare kërkesa për lutje, falje dhe mëshirë. Libri ka 345 faqe, përmban parathonjen, hyrjen, shtjellimin e ajeteve, referencat dhe në fund edhe përmbajtjen. Emërtimi i librit me titullin Besimtarët, autori ka duke dashur që edhe besimtarët musliman të këtyre trojave tona në këtë nën qiell, por edhe gjithë besimtarët shqip falës anakond rruzit të kësor që të pajisin me cilësit e mirëfillta të besimtarët të denjë ndaj Zotit, e sjellë këtë libër, apo asjellë në këtë libër në gjuhën shqipe komente në kësaj sureje dhe titullon po me atë emër që e përpon edhe vetë surja, por edhe tematika surës që në fillim. Në parathonje që nga faqja 5-6, autori tregon arsyet të punimit dhe natyrën e tij. Në hyrje që është nga faqja 7 deri në faqjen 19, autori tregon disa njohuri të përgjithshme për surën Mu'minun, tematikën e kësaj sure dhe lidhshmërinë me surë të tjera. Dërsa nga faqja 12 deri në faqjen 331 bëhet shtjellimi i ajeteve. Pra ky është edhe boshti i librit,
ku kështë të dhemë është dalë në 17 tematikat të ndryshme, cilat tematika janë dalë në bazë dhe grup ajeteve të cilat autori ka sjellë në punimin e ti. Autori fillimisht të sjellë dëmonë një grup ajetesh që e përmbajnë një tematik të caktuar, pasi pas të cilës tematik edhe titullan atë pjesë, i sjellë ajetet arabisht, pas taj ajetet në Shqip, që duke u bazun naturisht në përkthimet atyre Kur'anit të mëshirë kuptimeve të ti në gjuhën Shqipe, por kure kërkon nevoja edhe në aspekti kuptimor dhe profesional bëndërhyrjen e ti. E më pas vazhdo në trajtimin ajeteve në vijim, ashtu si do puna dhe praktika ti edhe përvoja ti dhere me sëtë. Për praktikin e ti shkënëtore në fletë edhe vetë fakti se libër është shumë i pasur me burime të shumëta edhe me fusnota. Dërsa referenca në fund, që përshin ka faqet 332 dhe 343, tu përmendim dikun 73 burime të ndryshme. Kjo fletë për pasurin e ti edhe përmbajtën e ti shkënëtore. Dhe në fund është përmbajtja e atyre ajo pasyra e libet në umrin e faqeve. Pra në fund fare krejt, e uroj autorin për këtë punë madhore, por edhe përgëzoj popullin ton për pasurimin e librotekave tona edhe me këta librat e çmueshëm. Urojmë që Zoti t'i dhuroj autorit jetë dhe shëndet dhe të nasjel edhe librat e tjerë. Ju faleminderit për vëmendjen, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Faleminderit Hoxh Bahri për këtë përshkrim sqarues, të informuas, një katalog i shkurtër, një pasyre përgjithshme, që na flet në fakt se çfarë është ky libër, çfarë përmban ky libër dhe se njerëzit mund ta keni idenë përgjithshme se çka përmbahet në të. Të ndruar pranishëm, mesin tonë ekziston edhe një njeri paksa komik, me komedi, me komizë, me marrë me humor është interesante, në mesin tonë është edhe Hasbi Thera, ndryshe quhet Hasbi Ahmeti, po pse ja kalon vetit emrin Thera nuk e di. Para se më jamon fjalën, e kam një porosi nga masa për hoxhën e nderuar Ferin Selimin. Unë jetoj në një vend me të vërtet demokratik, jo vetëm letër, por edhe në vepër. Dhe atje masa vendosë çka më bë. Masa më ka dhënë një porosi në lidhje me atë se e përshëndetet dhe falënderuat qeverinë e Kosovës në lidhje me doktorin, kështu që në mesin tonë kemi një pas kanal. E kemi një deputet nga Republika e Maqedonisë, porosia është që ai më përcjell mesazhin tek Republika, tek qeveria maqedonase, që ndoshta edhe juve dikur t'ju japin mundësinë me shkruaj libra pak më shumë. Kjo është porosia. Faleminderit. Hasbi, ta është skena për juve. Ju përshëndes përdhëmërsisht, pranishmit këtu. Përshëndes përdhëmërsisht doktor profesor Shevçet Krasniqin, i cili na ka ndëruar me ardhinë e tij këtu. Faleminderit shumë. Përshëndes përdhëmërsisht edhe aparatistin i cili me të vërtet e bani vetën. Përshëndes kameramanin, se aty ku është kamera, aty ka atmosfera ku në skenë është Hasbi Thera. Faleminderit shumë. Mishë dashur, unë jam Hasbi Ahmeti, Hasbi Thera, i njohur në trevat tona të vogla, të mëshnis, edhe me gjërë kush ka satelit dhe internet. Do të hapi plan programin tim me një tregim interesant analizë e bërë viteve të fundit. Çdo popullat e ka një fjalë për natën e mirë të shtëpia vetë. Francesc, domaçini i francezve, para se mëra me fletë, domaçini thotë bon noir. Turqelit, si pas analizave, ka dalë që fjala e mërëm që i përdorë në shpi është i gjigjeler. Dërsa te Gjermant, fjala e mërëm në shpi që i përdorët është guden nacht. Te Arapt, mishtë dashur, ditën, natën, mëngjes, në sava, në aksham, është selamun aleikum. Dërsa te Kinest, fjala e mërëm në shpi është kliro pe kratin e shtetje. Që të më të thotë natën e mirë dhe gjumë të amë. Ndërsa, të shqiptartë, fjale e mërëm që i përdurët në të shpi, si pas gjitha analizave, ka dalë është fjala a e kim shelë derën me qëllëtë. Kjo është fjale e mërëm, bile bile, që ka do shtë me thonë, që na shqiptartë nuk i besojna as qëllësit, as derës. Se majsi ta mshelë na me derën me qelës, na prap e provoj ma qelë a mshelë. Ska bezbur. I kish pas dek njonit baba, edhe shkon të hoxha, sot hoxhëm ma lojë gjenozën, hoxha jalon gjenozën, amo këti që i ka dek baba, ta ma qari madhë burë, ko praci madhë. Ju kishim pas njim një cent. Edhe kur vjen puna me pagujt gjenozën, të hoxha sa duhet, hoxha sot 100 euro.
Thot, sa? 100 euro? Unë e pruna me polirota me lava, që këta. Interesante ku lenë fëmija, te Gjermant, ja bojnë, ja, is good, kinder, jaja. Ja, ja, së të thërën, do kënë të sheshtova, shta kinder, jaja. Is good and kinder, ja. Të anglesë tojnë, oh, baby, ja, is good, is madhe, dhe zovdre, që ja, ubi, dhe vësien. Se s'di anglisht mirë. Frangjes, kur lenë fëmija, si të shojnë bebën, oh, le bebe, le trezeglibre, ili të rriblë. Të të shëllisë citë lejnë i fëmi, oh, gjanëm, e vladëm, ja, gjanëm, këqik, e vladëm. Borë vla, të shqiptarë citë lejnë i fëmija, si të shumë i fëmijë, vëshë këtë jaboje, pa, ja pas ka këput, kryet, babazetë. Fjallë për gdhese për fëmijën. Ta shdo të tërgën një qëtos interesant, që nashtë e dini, nashtë nuk e dini, kryesoria, edhe nëse e dini, kine me keshë, po edhe nëse së dini, mësëni. Me një tren, duke u thtu, s'kish pas ven ku më ullë kur kushiqë. Mirë po, një ven i shkon i lirë ati, në qatë ven i shkon tre kufera. Nga të kuferave i shkon njoni të knu. I moj Kosovë, moj mriz me zona, i penshiv jetë ke predushmona. Ki të knu, ki tha, o zotë një, apenol kongën vishpak, tha, heke që të kufera të ungës, nësë kam kumush, ma se vazhdoj kongën sa të dushë. Ki kongën se noli, kufera si e ke veç e ndroj kongën. T'fala Parisit, e t'fala Berlinit, jemi di vite, isa boletinit. Ki tha ozot një, apo e kështë kufera t'hunsh nëse s'kam ku mushti, mas të kënos të dush. Ki kufera si e ke kongën se noli veç e ndroj ke kongën. Koka kona ga hasa noga. Ki tha ozot një, apo i hek qëto kufera, ati kopa një për një t'i gjuta për dritore pi treni ke t'jashtë. Ki prap kufera të sjeki, veç e ndroj kongën. E se në Kosovë ishte jetë e shtiro si në Zagrebin, o, per ma mirë. Kjo nërvëzu shumë, t'ja kopi kuferin e parë, kuferin e dytë, kuferin e tretë, këtë pi treni a gjutë i ashtë vërrep. Tha këno që tashë, ki anisi kongën. E ho, more nuk janë i konjo kufera të mija. Dhe në fonë, nuk du me zgatë ma shumë. Do të tërgoj edhe një shtos në matematikë. Profesori matematikës kishtë dashtë mi provu në zonësat, a janë inteligente, a sanë inteligente, a thotë zëndës të dashtë, do t'ja pisë një pyti, nëse dukush e gjimë përgjishën, do t'ja përfundoj peshe. Në zonësat këtë ati papaka sigurur në dysha, tresha, peshe, me një dëtyrë, po mërë profesor, në mërë, profesori e mërë shkumstin edhe po fletë, dhe qka po fletë dhe po shkumë, thotë në zëndës të dashtë, dhe tyra është të kështu, nëse treni jesë me shpesi 120 km në orë, dërsa era kundu vit me shpesi 44.2 km në orë, ku të bënë deshe katastrofale, ku hidrokarburët e atitatëve të kalciumit dhe likon me zbërtimin e mërëshme dhe zbërtimin e jashme, nëse këto dy zbërtime nuk ndihmojnë procesin verbal, atëre kemi pa qëtë të marim edhe zbërtimin e mesëm, ose këma pa zbërtimin dymës, rëmja 4-3-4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 -
Tha urna. Tha si pas kësaj detyre palidit që ke po profesor, ti as ma pak, as ma shumë, duhesh mi pasën 44 vjetë. Profesori tha unë i për një mekëm 44 vjetë. Tha që që gjetit e tyrën, ama tregon molekulën që gjetit e sharit e këtu. Tha shumë kolaj mërë profesor, tha qysh. E tha e kam një vlatë e shpia, a i ka 22 vjetë, babaj mi thot gjizë budal ti 44 se total kokshërna. Selam aleikum, respekt. O kal edhe u shem atmosfera, se vjen edhe shkon prej skejnë azbithera. Kështu bëhat kërë kja azbithera në mrena, unë kam mendu gjithmonë që azbithera qëtë thera, a muaj po hjeqke, gjithmonë po hjeqke therat. Falemderit shumë që na hjeqke therat, falemderit shumë Hazbi Ameti, azbithera, nuk unë betë tjetër vetë të të kthej prap atmosferën në mrena, e për me këtyjë normal që është ambelsirave, mjolti mjolteve, autori cilë nga kam blidh, i cilë normal që tonë i dim se ka emrin doktor Shevzet Krasniqi. A ban në me folë me doktore. Hajsen zi doktor Shevzet Krasniqi, vesin Gjermada, ajti jam në këti doktor Shevzet Krasniqi. Aj ka shalë, unë kam shalë. Aj gjybe, unë gjybe. Aj këmishin e balë, unë këmishin e balë. Kundra të zeza, unë të zeza. Hajt, prishja lafin mësh. Në fali, doktori ka dëshirë shumë gjona me ndamë neve bashkë.
edhe pa të shumë që kaki i shumë, dhe zërë e gjemat i shumë, për juve ju ka zgjedhë, si kur s'ka i ka zgjedhën, ato ljullat më të bukur apo dezertet, kër i mojnë ma në kryet i nëjë ka një qërshia, ka një drejtës. Ashtu që sot ki po ka dëshirë me nda një këzim me neve, me feju djallën e tina Muhammed. Ashtu Muhammed e nësa i këtë. A banë Muhammed i barë që do të ashoj për të nadhë, i se e bajnë me në pivogit kër a kanë. Salamu alaikum. Muhammed më të pinë së gjohë. Si ti ki këto njerëzë më të krypun nga të mamin ti mojnë a këtu që ta dhjumë atë procedurë për. Atëra ka mënë si e tirë një njëkin e tina të otonë së këndirë. Së këndirë Bahramë, urnalit. A i vetë atë kita një kalë në familje. Merë dhe familje të krejnë atë. Së këndirë përse. Dhe të shefa, i muslimon dhe të tine, familje, mamë, të të ndi këto. Martesa një stamë u vëzë një ka tre kushte. Kushti i parë është, mi a një figu në vajtë. Kushti i dytë, që atë kërkesë të cine bandë të të ndri, me në mundur mas vakti 2 veta në të përqmi 500 e mashën veta. Edhe kushti i tretë, obligohet të ndri, të të milon një dhrahtë e ju mështë vetë. E kana atjeta maqëzminia e kina mësukin Kosovën që e kina di. Po ka ju pra Allah me mrile për nga nga taulimë. Se ta shu i kini bo ma më gëtë në fërë. Neve ne kini landove kësë putina nga shqip me bojnë atje. E ka përzi me maqëzminishtë, me tërqeshtë, me ka krejtë. O, Mahmet, ne jemë të Allahu të gjelarë dhe si pas të aditës e penamire së Allahu Aleyhi Veselam. A e një duke e dipën bazën e Allahu tonë, Skenderi, bazën e mahtë tina, për shoqë. A një të një sefjo së punio, dhe? Po! Si të bashkë të takës të bërë, shte e rëzdojnë, dhe? Dojnë të skemë, a një razdikë që vajzja e jëtë në mundja, në mund pashortja e Muhammedin Tala. Po! A dëshmojnë për këtë punë, o nëzë? Muhammed, nuk kam vështë të thonë po, a i din tjera jenë që shmo po bura jëtë. Nuk kam puna vështë për nuk e të kravatën të, përse... Si të patojsh dhëtë pjekse, si kështë kopër të pjeshim. Kërsitin i shka. Si këna bërë që shto me të kërsitin, po amanje, kajrë i shka. E, ku me të më të kërpeshim? Si të patojsh, që në popër, së kopër përshim. Dush me hejtë. A si tjetë nusja, ku të kopër, dhe me mërë kërpeshim, së pishim. Ashtu që, dush me pas për asyshin shalë. Më bom për një mirë, se të Kaj rukon, kaj rukon li nisari. Ma e mirë të ju është që është mas mirë të sildhë me grunë e vetë, u anë në kaj rukon li nisari. Përsa onë e mas mirë të sildhëna, jë me grunë të emi, se se ka posa një në fukarosë të na. Po me gratë e mija, i ka posë të la bëllë të ka posë. Kërë prapë për kaj rukon li, kërën në fëtërë, për në në kërë. Udhezën, a të pranoni ne më në kretë juve, unë mja bërë përhajt doktorit dhe Allah tonë s'ke dirit. Hajde, pra. Doktor, hajde, burime, pa kajde. Opa, e s'ka rëmë të veshtë, se. Ja, burime, pa kajde. Burime, pa kajde. Adër, a pomo si, një lahi. E në gazë për këtë lomë tonë, ma më vëzimë. Më malë shumë, mërë e tiktokë, mërë e tiktokë. Grisi pushka e gjema jam tija, sot kanë zim, jas kone mërzirja, das me mëve sëmë teja ka njëse, pas kana mi që pare vise, Përra e ko, tyja i zoti shpise. Da sve ma e sante ja ka nise,
skara i që fare fise, për a e kohë ty oj zot i shpise. Lumë, lumë, lumë të na, bani ma shama, nës tja dami me kunor, se mëra nas mën me vor, lumë, motra që të ka, bani ma shama, që shi bash për jetë e bot, ju be kofti ma vizon, lumë, lumë, lumë të na, bani ma shama, që shi bash për jetë e bot, ju be kofti ma vizon. Po thot baba zemrën plot me gzime, ma e mirati të jetës time, i ma i vogën sëmë të jetë të buhe, birim për ty jetë të i knuhe, das mën tane jetë të i festuhe. I ma i vogën sëmë të jetë të buhe, birim për ty jetë të i knuhe, das mën tane jetë të i festuhe. Lumë, lumë, lumë të na, bani ma shala, nës jela një bëjkudor, se mëra babës për me bor, lumë, motra që të ka, bani ma shala, që shi bash për jetë e bot, ju be kofti ma vizon, që shi bash për jetë e bot, ju be kofti ma vizon. Hasbija me folë, tha kena da njerë që këtë shkatin me folë, ma mirë se hasbija. A më të dhojë në shpëtimi, shpëtim desë. A mos ka ikë e përbetër? Ka ikë, o mas i mas i ndërhyrën, do të me ndërhyrën në ty, mas i e kemi së qështë të kopë, lëtë jemë të rikë të më burë, vazhdoj e këtë më abeti, mas e lënë gjysë. Vazhdoj e? Jërë jërë të shumë në shpëtimi, dhe të afreskon, mas anë e në vazhdoj. Hajde me burra, si t'kisht në një më abet. Po e kovë në usë të mëllash e fqeti, atëherë të ishë në dushme, burë në kësho. Hajde, si e. Mirë, ti si e dhe. Hale dhe e shumë. Gjithë dhe juve për shëndetje, ndëruar doktor Falinderi që nga këtë ndëru, komandant Remi për shëndetje, gjithë dhe juve tjerve, iftar ju pas bo mirë, i shalo nuk këni tonë, Hoxhallar është e pëllë shumë këgni. Mas po. A? Jo, thash qëtu, sa unë të qëtu. Ha, që ashtu. Shumë leta është hoqë më po, veç e më në shalën, që? A shë zotë në kofë më po hoqë me shalë gjashtë piqes. Po zbesaj a bohët vishme kapuqë. Sonte për një vetën mirë në mesin e hoxhallarëve, për një vetën mirë në mesin e shumë njerëzve, artistëve, deputetëve, shqiptarëve nga Maqedonia, shqiptarëve nga Kosova, i ndërru më hoxhë urime edhe fejesa djalit, isha Allah bonë në rahat e të rëshëgohen. Më ke ndërru që më këthirë, edhe që më këthirë në emision, tash na që i mbojmë ka një herë emisione, du të mi këthujar gata, ashtë vjen ti, dhe du të këthujar gatin. Vjen dhe kështë tjetë, du të mi këthujar gatin. Une jam besimtar, po shtu nuk jam shumë i dhonën, po mënona me po mirë, mënona se më këthonë ti bënë që shtu mirë, se mirë je. Me takat, e kemi këtu edhe më Ramadanin e përshëndesmi, e kemi ati Halil Kastratin me grupën e vetë të përshëndesmi, tonë të më kanë dëru, që sa është i thrasë kur jo së më thojnë. Mundon a mi ndëru më ndeje dhe une, publikisht për të ftoj në emision, kur të kishë rëmë tash, me ardhë. Mas Ramazonit e lërë. Mas Ramazonit. U bo. Po hi pak, o gjëllarë gjithmonë janë njerës që njerës që dingojnë fjallë të tyne dhe janë prirur për me të regu drejtë. Po njerës që kryonë një farë besimin o gjëllarë, një farë përshtypje që o gjëllarë të regojnë drejtë dhe besojnë. Një hoxh atje në katun tonin e lypë
vazhdimisht një farë kazanit dhe një kujshikje vetja. Enë, e modhe, kështu, kazanit, thojmë na. Ja murë, tha kazanin, tha edhe, ja këthe mas një aty dytëve, po në kazan, tha e shkon dhe i knus. Ja banë, tha e kujshikja vetë, kazanit, po, qko kuj knus? Tha kalind kazanit. Ani, po, kalind. E murë kazanit. Mas një tri java, tha e lipja pet kazanit në hoxha, tha e adhaja, gruja. Tha po hoxha, tha e këthe më kazanit. U bon një jave, 2-3 e hisna se këthej ke kazoni. I the thaj, kërja hoq, ku më mërë kazoni? Allah i tha u dek. Që ishë mërë tha des kazoni? Po i tha, ku thash para 2 jave ka linë, tha mbesove, thash spatakona. E ku pa dregu hoqës në emision, jo. Në Ramazan, Taravi. Shku, thomi falë Taravi, njerës dhe hoqëa me ta. Tha po, gjaminja nga dvorë, tha do djenë tri pishbrika, tha pëthojnë hoqë, a tu të shpejt dekni ju. Jo, mërë tha hoqë, apse më tu të dekni, jo, këto është shpirti shkonal, ta rriti normal që të rëgohet. Tu shku ka vorë, tha po livriti, qka tha hoqë, a njevë, tha po kështë speni. Aja livriti, tha po shkon pak ma, tu shpeshtu, tha hoqë, a hapa tha pak pishpejtën, cap. Pianista ma shumë për livrit një shka të gari, tha hoqë, tha për pjenë shate, tha është dhe në laj. Valoj, tha hoqë të ute, tha valoj, jo. Tha e pëse rove shate, tha për letë qëllam për birë që të shatini. Se kur gjo ketë sa. Oshë mirë popullë qitarë që ka toleronë svetare dhe ka fejtë ndryshme dhe ka musliman shumitë, shuqyrë që janë, ka besimit katolikë, lazën shqiptare dhe ta është besimi interpretuar në forma ndryshme. Musliman në formën e vetë, katolik në formën e vetë, ata tjertë në formën e vetë. Një djallë i ri ishë martu? I ri, 18 vjetë. E kështë morë qike në kadashme, tashni. E kështë grabit, që thujmë na. Djallë i musliman në vojsa katolike. Po kjo mas pojë të hajtë shkoj një herë, du mu shku të prifti pak. Shkoj të prifti, tha pjethet prifti, valoj, prift, e ku marë nusën, pa vetë familjën e asojna, ma kam bo për hajë, tha po, mosëm hinë gjina, po tudna. Pjetët të prifti valoj, tha është me kate, ki mu djekë zjarën e gjenemit, e ku hinë e ku dur, tha kështë të anu djallin. Këj djallin me që tha hajë, shkoj të hoqë, tha herë, ka këthena ka shpija. Shkoj të hoqë, tha pjetët hoqë, me ju martu, tha një hoqëa për hajtë koft. Tha po, e ku morë qikën, tha, ke morë me dashni, tha po, për hajtë koft. E ki posë vaktin e përnë djali mire, e kneje, e kuhin e kudull, tha, pithet, tha, o, hoqë, tha, ma herë, tha, kesh të pritë, të valojmë, tha, ki po keqë. Hoqëa, tha, hajtë, s'ka gajle, tha, o, bë, tha, ka më djekë zjarë me gjenemet që e martu e ke marë glue, kneje, kuhin e kudull, tha, bë, tha, hoqëa, tha, o, ti djali, bre, tha, tha, po, me di, tha, pritë, që ka glue, tha, i martu e të vetë. Petre, gaj, që shtë edhe një, remna, shtë komandant është për halal. Në ati në klinë, unë jam i klinës, po ka edhe shqiptarë muslimanë dhe katolikë. Do plejstuar në rralë kanë dalë në qytetë, se si kanë pasë mundësit. Dullë, tha një ditë një migjë joni në pazarë në klinë, tha edhe Ramazan, gusht, një 40 gradë në zetë. Jishullë, tha një joni në pikë ditë, sa plisi në barë, dhe i cilë një tha pike ujë dhe i qeshme. Sa mujke? Ja, ban, tha, këj muslimonë, tha, për, pse për përpër, tha, ujë, tha, për të vrafti lumi, zëtë, tha, Ramazan, tha, nakalli, tha, dili. Tha, unë haram, bërë, tha, di që du të menginu, tha, nuk pjetë ujë pikë ditë, se Ramazan e është një henë vite. Pja, ban, këtë jetë, o, tha, katalik jam. O, tha, lumi ti për veti, bre. Pam në halal, i ndërum hoqë edhe në herë, edhe për vej pra tua, që ne i ke shkru, të falendrojmë shumë, ti në emision mi ke dhonë ko gjatë do, me të rëgu drejten, unës kam arak shumë në bo kritik në daj libra, ose tut na që ka boj, jem të i ledzu, kur ta kry, ti e din që ku më taku, në fund Ramazanit ku më përmtu që ku më taku, dhe me ta të rëgu ato që ku më ledzu. Juve të praneshme, falendrej shumë, shpresoj që të shihemi edhe një herë për ditë mira si kjo sot.
Po që edhe me shëhia, zotë që fëshim me ju. Falenderi shumë. Për në asot këtë jemi të gëzu këto mas shumë të edhe kush gëzohet. Gëzohet Jasiri se ju ka shtu rejnë, ju ka shtu. Jasiri, këtu ma fëzë. Hajde a fëzë i doktorin. A, mashallah, Jasiri, nuk e paska kravatën kështu gote, paska leptirë kravatën. Që që dojmë ka ju në Kosovove se se ditë. Ha? Flutën, flutën, pa, leptirë për në me flutën. Kështu dhe për të nema për një. Assalamu alaikum. Muhamedi e kryti flama. A i bon haset të flama jo. Samagari ka është. Dhe të është që qeni. Se këta ku do të ku feju t'i kush të apëshjes për magari. A për kënë që ku feju t'i ajo. Me li rrët të atë ka kryta. Doktori për në konë asë këdem, prejnë në katashtë, ama mas shumë të i katashtë që të nësretë zabazinë. Dukë se i ka metë të njësitë. Nësretë apo në abjeli këtë parë. Yeah.
Ndëruar General Rostemi, ndëruar Mohamed Zakiri Miki vjetër jun, të ndëruar profesor, doktor, universitar, të ndëruar hëgjallar, të ndëruar panelist, shumë të respektuar, të ndëruar mësafir, të ndëruar vëllëzër, miq, nga të gjitha trojet shqiptare. Mirë se keni ardhur në këtë iftar, në këtë sofër të këtë iftari modest, por sidhe që tjetë iftari është i madhë, sepse është për gjigje e urdhërit madhët zëtë. është për gjigje të madhë e urdhërit madhët zëtë. Ajna ka ardhëru dhe na ka mësu kur me hangër dhe kur me pyrë, dhe një kemi përgjigjur. Imi mbledhur në këtë muaj të bekuar, në këtë vend, të gjithë keni ndarë nga kohë e juaj e qmuar, për çka u jam shumë mirë njës. Me theks të veçanë panelistëve të cilët o është dashur të lexojnë se cili prej tyre veç e veç librin në këtë kohë ku që të gjithë janë imam dhe të angazhuar me obligime të tyre ditore dhe të muaj të bekuar, por me gjitha te në kanë ndëruar neve dhe kanë gjetur kohë me lexuar librin prej kopërtines në kopërtin. Zotë ju shpërblev të gjithëve që në keni ndëruar. U ashenuf këtë iftar dhe këtë veprat e juaja të cilat i bëni në peshojat e juaja të mira në ditën e gjykimit.
atë ditë kur ka thonë, për të cilën ka thonë i madhë zëtë, jo me la jenë fa'u malun, wala benun, illa men etë Allahë bi kalbin selim. Atë ditë ku nuk krynë punë, pasuria, e asë fëmit, e asë fëmit, e asë fëmit, edhe asë një lidhje tjetër farefisnore, e asë mitësore, e asë shoqërore, illa men etë Allahë bi kalbin selim, për pos ati që vjen me zemër të shëndosh. Zemra shëndosh e përmendur në këtë ajet kuranor dhe ajetet të tjera, është zemra cila besëm Zotin Hak me besim të shëndosh. Zemra shëndosh është ajet cila spastrohet nga çdo njollë e smundjeve të zemrës, duke filluar nga i dhujtaria, dëftërsia, mendje madhësia, zilia, keqadashja dhe smundje tjera të cilat herëher e kaplojnë zemrën. Zemrë e shëndosh dhe vepra e amele të mira. Zatën, për këtë edhe kemi ardhur në këtë dynja, që të punoj mirë në raport me Zotin tonë, e që pjesë e kësaj punët mirë është edhe këj iftar edhe këj Ramazan i bekuar, që të punoj mirë në raport me njëri tjetërin, për vete, për familje, për fëmijë, për popull, për shoqëri dhe për mbarë njerëzimin. Këto janë vlera. Zatë njeri është njeri me kuptimin e plot fjales, aq edhe sa ka vlera. Për ndryshe, njeri është një krijes e cila atje në sociologi e fusën edhe në botën shtazore. Dallohet nga krijesat e tjera me vlera. Me vlera. Dhe sa ma shumë vlera të ketë, është me i qmuar dhe me i vlef shumë. Të dashurit e mi, jam shumë inderuar që patëm rastin bashkarisht të promovojmë këtu tri libra të mija të radhës dhe të vlerësojnë këta kolegë dhe vëllezër të mi, se cili në formën e vetë qysh e ka parë, Allahu i shpërbleft për mundin dhe kontributin e tyre. Ndjej knatësin dhe gëzimin të ndaj me ju fejesën e dy bijve të mi, të cilët ma mundësej Zoti dhe erdhë koha pas 50 viteve me i feju e djemët dhe kështu qenë ka dënjaja. E falenderoj shumë familjen Behrami nga fshati Begaj i Vështrës, të cilët kanë pranuar që bijen e tyre në bojnë për hajrë mu këtë natë në pranin e juaj të respektuar dhe të ndëruar, nuk në kanë prishur. Gjithashtu, ndaj gëzimin edhe për fejesën e biritim Hafuzit Jasirit, është rritur në duart e tashme babgjysh dhe babalaku ti në stretit, kë e ka rritë, ndorë ti jo rritë, edhe kë vetëm që se ka lindur, për ndryshe është edhe ti, dhe apronit Zotë i me ka një ti. Jemi shumë të knaqër që kemi bërë miqë nga Rahveci e sa për me kjesh nëse më të themë, në miqë nga Rahveci këna pasë kur. Kur në këna pasë miqë nga Rahveci, dhe Rahveci e që kemi ti që rështë din me shqit, në bëshin me kërë të në herë me në shqit rështë, dhe ishin hajde rosh, në do ka rosat vogla, më të kërëmi këndë vogën, e dynjaja rotëll, subhanallah, në prunit ma, i madhe zëtë më bëmëc me Rahvecin, jemi shumë të knaqë dhe falenderus, natërështë familjes e abazibra në stretit me vlazen e me mëc, Allahu ishë përblit. Zëti pas më shiru, elhamdullat. Ndërsa se për këtë librave falem panelistet, natërështë të mbajtër shumë, unë shumë kam për të folur, por me lene që falendërë edhe njëherën nga zemra shumë të gjithve, për kohën që e gjithë, për prezencën tuaj, për sabrin që bëtë, javëzgatë të mbajegi shumë, e di që keni obligime,
që ndatë me ne këto qaste të gëzimit edhe për provojimin e librave, po edhe për fejesën e bebe të mi, dhoshtë Zotë shtakohemi për të mirë. Inshallah, ndëgjojna fjalë të mira për njëri tjetërin, e të bashkohemi, e të ndjejmë vetëm sa më mirë e më ëmbël për njëri tjetërin, e të nabënë Zotë qelë sa të hajrit dhe dryna të sherrit, e jo qelë sa të sherrit dhe dryna të hajrit, Allahu në ruajt. Allahu në pranoft veprat e tona të cilat e bëjmë për lartë madhërinë e ti, e në i falët ato të cilat i bëjmë për vetë vetën tonë, apo për diçka tjetër, të Zoti kthehemi, të kaj pëndohemi dhe për ti në falë e kërkojmë, edhe një herë të ndëruar shumë dhe të respektuar, nga të gjitha trojet, meq, dashamir, shok, Zoti është përbleft e ndëroft e ju bëkoft, dhe në gjenet tonë vje qoft, falim derit e një herë, selamu alaikum, rahmetullahi, barakatuh. Allah.